Kryeministri i vendit, lideri suprem Edi Rama, tu taku këtë që është ky Kryetari i Këshillit Evropian. I modhi i Ah. Bashkimit Evropian, domethënë, mo, nejse për Bashkimin Evropian, për Shqipërinë, këto ne të Ha, jepi. Aksion. Atëherë nuk, domethënë, për procedurat për të kalu Shqipëria në Bashkimin Evropian janë një çik të lodhshme me thënë drejtën se nuk kam lënë njeri për kapër ik ne qeras me kafe ne qeras ne ja nuk e ke në këtë i thesh ore si do bëhet vëlla do hymë kur do hymë se këta shi këto më rrejnë mu më thënë ç'ke ti unë i them Ç'ke atyne, domethënë juve, popullit, tashi, po më rrejnë, po ju rrej. Nuk është se kom nej faj unë, se tashi, t'ishte për mu, se ta kisha unë në dorë, do ishim hy direkt në Bashkimin Europian, e, po që ti bësh tashi se ka gjona, ka shumë problematika, ke parasysh se kjo mund të jetë, ë, ku, ku di gjonë, nëse gjithsesi se kene në zotën e punës tu, e në ky ju jep më shumë xhevap, Po që për atë punë, po që kena për të hy në Europë, kena për të hy, se... Ja, që flet vet ai birazeri, domethënë. Usta i punës, domethënë që edhe unë mos jem kot në kot të thonë gjona. Që e ke parasysh, domethënë, duke qenë sepse nga që prandaj, domethënë, në total pranej. E ke parasysh që domethënë, këshu, po që e shu. Atëherë zoti president i këtyre të Europës, a si thoni do futet Shqipëria në BE apo? Faleminderit. E, atëherë ti goce nuk se di do me thënë, se si thënë e parafolësi, do me thënë ishte shumë i qartë, po që ka shumë, ka shumë problematika, se duhet me u zhduk këto korrupsioni, vjedhjet, gjonat, e ke parasysh këto, që mos bëjnë inceneratorët e padukshëm të budalliqet, që na nigjojnë sy tani nga ju në Shqipëri, do me thënë që Allah Allah, do me thënë, ku digjon, ku ju pjell menja me Allah, po gjithsesi, gjithsesi, që të mos dal as unë prej llafjes, do me thënë, do mrena 2030-ës, ndoshta jo, po 2040-a, 2050-a, 2060-a, maksimumi, ne këtu jena, nuk është se të hikim. Ku do shkojmë ne? Ne këtu, ne ke parasysh, apo ja ti, e ke parasysh. Do me thënë, që do hyni, do hyni. Pastaj kur do hyni, ajo varet nga ky gallafi që ka këtu në krah të majt. Dhe dhe gjithsesi këto se ka shumë problematika, apo jo. Nëse, faleminderit edhe nuk du të shprehem më shumë sepse pjesa tjetër është në çik kështu top sekret. Edhe të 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 më vjen keq tash se ne vdiqëm pa pa ngrënë, pa drejtësuar tash ta mbyllim këtë ashtu se ke parasysh. Stop!